Vajzat e emisionit She's on Top në Top Albania Radio, Ina Pashollari dhe Engji Rushdia kanë qenë në panajërinë e librit të mbajtur në Pallatin e Kongreseve si çdo vit. Ato kanë bërë disa intervista ekskluzive me autorë dhe personazhe të njohur në vendin tonë, të cilët kanë zbuluar detaje në lidhje me librat e tyre që kanë sjellë për lexuesit. Në panajër Ina intervistoi edhe Flutura Açkën, ajo e pyeti direkt se cili nga deputetët sipas saj në vendin tonë ka më shumë nevojë për të lexuar dhe shkrimtarja u përgjigj duke thënë: Më vjen keq ta them, por 90% e tyre. Mos ndoshta kjo përqindje është shumë. Flas për ata që kam takuar unë, për ata kolegë që kam punuar unë. Ky më duket se është edhe më keq akoma, ka thënë Flutura Açka. Ndërkohë, duke u ndalur tek libri i saj Biri, autorja u shpreh: Unë kam hezituar shumë nëse duhet ta botoj librin Biri apo jo. Edhe kur e kam shkruar, kam hezituar, por sidomos kur e kam botuar për herë të parë në 2020-ën. A kam unë të drejtë ja ngarkoj dhimbjen time edhe lexuesit, po në fakt po të mos e botoja, unë bëja një pabesi dhe nuk isha e sinqert me lexuesin. Një frazë të cilën ajo do ta dallonte nga libri i saj është: Nëse sheh me lupë errësirën, prapë errësirë do të shohësh edhe më thellë. Ky ka qenë në një farë mënyrë edhe projeksioni im, po them mbi dhimbjen që nuk duhet parë me lupë, por duhet parë me dritë.